Kemi eksportuar më shumë mallra këtë vit. Por jo vetëm kaq, janë ulur importet në të njëjtën kohë duke përmirësuar ndjeshëm deficitin tregtar. Sipas Institutit të Statistikave, në 6 muaj eksportuam gati 118 miliard lek mallra, ose 17% më shumë se njëjta periudhë vitit të kaluar, ndërsa importi prej 233 miliard lekësh ishte 6% më i ulët se një vit më parë. Për shumë ekspert, rënja e importeve mund të jetë shenjë tkurrjes së konsumit. Kjo nuk përjashtohet rësisht, por prodhimet e huaja duket se janë zëvendësuar më së miri nga ato vendase, duke filluar nga perimet deri tek energjia elektrike. Në fakt, energjia dhe ndikimin kryesor në tregtinë e mbarë të vendit, pasi prej fillimit të vitit e deri më tani, vetëm kemi eksportuar. Në 6 muajt e tjerë, faktori energji do të jetë më i zbehur pasi operatori i shpërndarjes CES ka rifilluar importin, ndërsa prej qershorit nuk kalon rrymë shqiptare në linjat e huaja të transmetimit. Ajo që na jep më shumë optimizëm është tregtia në tekstile e ushqime. Eksportet e tyre janë rritur ndjeshëm, duke dhënë shenjë rigjallërimi të fabrikave tekstile dhe një forcim të industrisë ushqimore.